jesur. Një duhet të kritë për gjithë ju. Nisim i gjeta, a dhjë me se erë. Duhet përshëndes kryetarin e bashkisë, Gjon Gjonin. Duhet përshëndes drejtorin e fabrikës të pkuzve, Pjetër Gjoka. Njëkohësisht i bashkëngjitur me të edhe drejtorin e pallatit kulturës, Shumë Djalosh i Mirë, Fundor, e përgëzoj nga zemra. Ju përshëndes të gjithë dhe ju, njëkohësisht orkestra që është në Manishi nga në Veriut. Skënderin, Kujtimin, Ilberin, e të tjere tjere. Ju faleminderit. Shut up.